U luajtë takimet e javës së 7 të kampionatit ton kombëtar të futbollit. Ra në sy derbi Tirana Dinamo, e cila përfundoi me rezultatin 3-1 dhe u zhvillua në stadiumin kombëtar Qemal Stafa. Indrit Fortuzi, shënuesi më i mirë i kampionatit ton, shënoi sot 3 gola dhe u ngjit kështu në kuotën e 15 golave. Një tjetër rezultat që ra në sy për javën e 7 ishte ajo që u arrit në Berat ku Tomori Shqiponia e përfunduan takimin në 2-3 për skuadrën Gjirokastrite dhe 3 golat e skuadrës Gjirokastrite u shënuan nga futbollistët me origjinë nga Shkodra, Cungu, Liçi dhe Martini. Në takimet e tjera, Skënderbeu Lushnja 1-1, Beslidhja Vllaznia 1-1, Teuta Shkumbini 0-0 dhe Bylis Apolonia 3-1. Basjavës së 7 kryeson Tirana me 18 pik, Dinamo 16 dhe Shqiponia 13 pik.